Malsur. Mirë se keni ardhur në këtë takim të prezantimit të kandidatëve për deputet të fitores së koalicionit për Shqipërinë Madhështore. Në emrin tuaj dhe gjithë malsorëve, ju uroj mirëseardhjen liderit historik profesor Dr. Sali Berishës. Gjithashtu i uroj mirëseardhjen drejtuesit politik të qarkut ton, profesor Luciana Boçi. Dhe gjithë kandidatëve që nga nderojnë me pjesëmarrjen e tyre në këtë takim prezantimit, duke i urojë suksese. Gjithashtu uroj mirëseardhjen e kryetares Partisë Demokratike të qytetit të Shkodrës, zonja Eliona Shkreli. Dhe uroj mirëseardhjen gjithë miqve që kanë ardhur në nderuar në këtë takim të prezantimit të kandidatëve të fitores tonë. Sot kam nderin të prezantoj para jush dhe gjithë malsorëve dy kandidatët tanë që janë nga Malësia e Madhe ose Malësia e Mirë, siç i thot Dr. Berisha. Njëri nga ata është burr malësie, biznesmen, menaxher i suksesshëm ndër vite dhe një model pozitiv për brezat e ardhshëm, fituesi gjitha betejave elektorale në Malësinë e Madhe, si kryetar bashkie për 2 mandate dhe për deputet në zgjedhjet parlamentare të vitit 2021. Deputet aktual dhe arshëm i Parlamentit Shqiptar. Zëri më i fuqishëm dhe përfaqësues i viteve të fundit për problematikat tona në Parlamentin e Arshëm dhe kampinjen e plot që do të jetë dhe një zëri i fuqishëm në Parlamentin e Arshëm, Zoti Ramadan Likaj. Sot, në listën shumëmërore vim dhe me djalin tjetër të Malësisë, Zotin Aurel Markaj. Një djali i ri i Malësisë, i rritur në betejat e Partisë Demokratike që në fillesat e tij, me profesion arsimtar, ish drejtues i Forumit Rinor, antar aktual kryesie, një familjar i mirë dhe një djalë me plot energji për të ardhmen, i cili do të jetë një model i mirë për rinin dhe shpresën e Partisë Demokratike në të ardhmen. Për të cilin jam i bindur që do të na përfaqësojë me dinitet në Parlamentin e Arshëm, ashtu siç na ka përfaqësuar deri tani Zoti Likaj. Ndryshe kanë kundërshtarët tanë, të cilët pa program dhe me kandidatë të importuar që përfaqësojnë narkoshtetin që kanë vjellë dhe vazhdojnë të vjellin Malësinë dhe malsorët, kandidatët tonë të fitores për deputet që jetojnë çdo ditë me hallat dhe problemet tona, do të shpalosin gjatë këtyre ditëve të fushatës në çdo takim dhe derë me derë programin ambicios të Partisë Demokratike, duke komunikuar dhe duke informuar qytetarët për të gjitha fushat për një zhvillim të qëndrueshëm të Malësisë, ku përfshihen përmirësimi i infrastrukturës në të gjitha hallkat, me paketat për arsimin, shtetësinë, furnizimin e ujit pishëm, furnizimin e energji elektrike, përmirësimin e infrastrukturës rrugore, paketa për zhvillimin e turizmit, mbështetjen e biznesit të vogla, paketat për rinin, subvencionimin e bujqësisë, blektorisë dhe bimeve medicinale, ku zona jonë është një ndër më të shquarat. Në programin e Partisë Demokratike përfshihet dhe paketa dhëmshërisë, ku çdo pensionist do të ketë pension minimal 200 euro, rritjen e pensioneve të tjera 20%, pajisjen e tyre me kartën e konsumatorit, me anë të cilës përfitojnë 450 euro në vit bonus për të gjithë pensionistët. Gjithashtu në këtë program përfshihet rritja rrogës minimale dhe rrogës mesatare. Jo rastësisht Partia Demokratike ka zgjedhur Malësinë e Mirë për filluar prezantimin e kandidatëve të fitores së saj, sepse kjo lidhet dhe me historinë tonë të lavdishme në shekuj, ku ne ishim të parët në luftën për liri dhe pavarësi me kryetrimin Det Xheluli. Ne ishim të parët për luftën për liri me kryetrimin Prekcali, dhe ne do të jemi të parët për të larguar këtë narkoshtet duke ftuar të gjithë demokratët, opozitarët dhe gjithë malësorët
me drejt vote në malësi dhe diasporën tonë të mrekullueshme që të kontribojnë dhe ata me votën e tyre në fitoren e zgjedhjeve parlamentare të 11 majit. Sot është dita e bashkëkohimit për votuar masivisht numër 1 për Shqipërinë madhështore dhe kandidat tanë të fitores. Duke realizuar një fitore historike për të kthyer lavdinë e malësisë dhe kjo fitore të kontribuojë në fitoren e qarkut tonë dhe gjithë Shqipërisë. Duke përfunduar, juftoj që të votojnë masivisht numër 1 në emrin e gjithë malësore kudo që janë, i premtojnë profesor Dr. Sali Berishës që malësia madhe është me bashkuar se kur me Partinë Demokratike dhe kandidatet e saj, dhe të dalë faqebarë në zgjedhjet e 11 majit. Rroth malësia madhështore, rroth Shqipëria madhështore, fitore, fitore. Kam kënaqësinë të ftoj këtu, duke i urë sukses në misionin e tij, deputetin Ramadan Likaj. Të dashur vëllezër e motra të Marrësisë Madhe, të dashur miq, kam nderin sot që në këtë takim të parë prezantues hapjen e fushatës tu përreqes para jush liderin madhështor, kryetarin e Partisë Demokratike, profesor Dr. Sali Berishën. Mirë se erdhën në Marsinë e Madhe. Gjithashtu, kam kënaqësinë të prezantoj sot para jush drejtuesin e qarkut Shkodrës, zotin Luciano Boçi. Kryetarin e Partisë Demokratike të Marrësisë Madhe, zoti Fredi Stergaj. Gjithashtu, kryetarin e Partisë Demokratike të Shkodrës, një zojë e nderuar, zoja Shkreli, mirë se erdhët. Kam nderin t'i uroj mirëseardhjen kolegëve deputet që janë pranishëm këtu, gjithashtu edhe kandidatë për deputet. Mirë se keni ardhur në Marsinë e Madhe, në Marsinë e mirë, siç e ka thënë vetë zoti profesor Dr. Sali Berisha. Vëllezër e motra, të nderuar miq, sot jam më emocionuar se kur. Një përfaqësues i juaj për 4 vite në Parlamentin e Shqipërisë. Nuk e di se sa kam përmbush misionin tim, por absolutisht kam kurajin e plot sot para jush të kërkoj ndjesë për atë që nuk mujta me ba për 4 vitet që kaluam së bashku. Faleminderit për gjithë shka, faleminderit për mbështetjen tuaj, faleminderit për kurajin, faleminderit për gjithë shka si bat për mua edhe në mënyrë të veçantë për Partinë Demokratike. Vëllezër e motra, ne kemi kaluar një periudhë jo të lehtë me në familjes tonë. Familja jonë ka kaluar një periudhë jo të lehtë. Nuk është e lehtë me kaluar një periudhë si kaluam ne. Unë për vete, si përfaqësues i juaj, për me thënë me bindje plot, me pastërtinë e madhe të shpirtit, unë nuk e kisha desh veten të jam në atë parlament, kur nolli kjo gjanë si nolli, me në familjes tonë një ndarje jashtëzakonshme. Një luftë e pa imagjinueshme. Por absolutisht, pat me fatin e mirë, jo ne, po gjithë Shqipëria, me rikthimin e një njeriu të hekur, të jashtëzakonshëm, si profesor Dr. Sali Berisha, edhe mori fatet e Partisë Demokratike në dorë, edhe rikthei këtë që jemi sot bashku. Kam deri në emrin tuaj. Nuk du zgjatëm shumë sot, se gjatë saj fushatën i do shpëlosim gjithë programin e Partisë Demokratike, lagje, shpi, fshatëm shat, dhe do i bëjmë të ditur çdo pensionishti, çdo personi, çdo njeriu
që Partia Demokratike do rikthejnë ato që realisht për 12 vite Edi Rama edhe klika e tina e humi edhe shkatroi një vend të tillë që ne ndërtuam dhe në vitin 2013 me kryeministër zotin Berisha. Rikthimi jon në pushtet me 11 maj, me një kryeministër të tillë, të lavdishëm, suksesshëm, besim plot, jo thjesht për ne këtu, po për një pjesë shumë madhe si sot janë në migracion, që është vlerë, jashtë zakuar, jo për ne, për gjithë Shqipërinë, që ata nesër do të jenë pjesë e jona, për pushtet, për vendimarrje dhe për çdo gjë. Duhet i falenderoj nga zemra të gjithë emigrantët kudo që ndodhen, për punën e jashtëzakonshme, për kontributin e tyre, për vlerat e tyre, për një optimizëm të jashtëzakonshëm që na lart gjatë një periudhe, një muaj gjysmë si u takuam me ta. E dini ju mistemi se çfarë më thanë? Zoti Lika, ti do punosh fort për Partinë Demokratike se i ke detyrim. Ky detyrim nuk është vetëm joti, është i malësorëve, është i gjithë demokratëve, do të shërbes atyne deri në ditën e fitores. Duke mos e zgjash shumë fjalën time, edhe një herë u falenderoj për këtë pjesëmarrje të jashtëzakonshme. Kam nerin të ftoj në podium njeriun që udhëheq sot ekipin, fitues të qarkut Shkodrës, zotin Luciano Boçi. Ju falenderoj gjithëve. Nderuar zoti Berisha, nderuar deputet, kandidat për deputet, dashur banorë të Malësisë Madhe, zonja dhe zotëri, burra dhe gratë të ri dhe të reja, mirë se ju gjeta, dhe dua t'ju them dhe t'ju përcjell diçka shumë personale në fakt. A e dini si është të vish këtu në Malësitë Madhe? Të ngjan vetja sikur po ka përcen në për mite, në për legjenda, në për epose, në për heroizma. Të duket vetja sikur ti përshkon historinë dhe takon ato burra dhe gra, të cilët e kanë bërë dhe e bëjnë Malësinë e Madhe të madhe, prek atë konstitucionin ton shpirtëror, prej kombi që kanë themelet e tij, besën, burrërin, trimërin që nuk nënshtrohet asnjëherë ndaj kujdo dhe si do t'jetë ai, qoftë pushtuesi huaj, qoftë pushtues politik, siç është sot. Prandaj, dashur miq, ky nuk është një takim i thjesht elektoral. Ky është një takim ku ne japim besën tonë dhe marrim besimin tuaj që së bashku të shpërndajmë kudo shpresën dhe flamurin e fitores Partisë Demokratike. Ky është një takim me historinë, ku secili prej nesh, secili prej jush, me kontributin tuaj, është i gatshëm të shkruaj historinë dhe t'jap votën për atë që e kërkojnë gjithë sot shqiptarët, për ndryshimin dhe rrëzimin e regjimit. Prandaj, ne jemi këtu për t'ju thënë se ajo që na ka sjell këtu ne të gjithëve bashkë me Sali Berishën është më e fortë se politika, është më e madhe se ambicia jonë, është madje më e bukur se çdo përpjekje e jona në jetën tonë dhe është më e sinqertë se sa për disa karrike të shpifura të parlamentit, sepse ne vim këtu para jush me përgjegjësinë e plotë për të sjellë në shërbimin tuaj njerëzit si ju, njerëzit e vërtet që e duan punën, e duan jetën, e duan vendin, njerëz ndershëm si ju, profesionistë taft që marrin angazhime politike dhe i hynë politikës, jo si detit në këmbë, por i hynë me ndërgjegjet pastër politike, që çdo hap i tyre është hap i përgjegjshëm,
Çdo hap i tyre ndikon në jetën tuaj, çdo hap i tyre ndikon në drejtimin e vendit. Prandaj jemi sot për të nisur atë rrugtimin i cili do të përcaktoj shumë fate, fatin e Malësisë Madhe, fatin e Shkodrës, fatin e Shqipërisë, do të rrisë madhështinë e saj, dhe kjo Malësia e madhe, që fjalën e madhe e ka brenda, do jetë madhështore, Shkodra do jetë madhështore dhe Shqipëria do jetë madhështore. Dhe Sali Berisha, unë, ne gjithë që jemi këtu, e dim shumë mirë dëshirën tuaj, pasionin për të ndryshuar situatën, dhe e dim shumë mirë që ndryshimi vjen kur njerëzit si ju vendosin të luftojnë, dhe jam i bindur që na keni në krah dhe ju kemi në krah, pikërisht për këtë luftën tonë për ndryshimin, që sot u lëret dhe sot e kërkon Malësia dhe e kërkon e gjithë Shqipëria. Po, ju jeni të lodhur, të mërzitur nga politika, jeni të revoltuar nga mënyra si Edi Rama e ka drejtuar këtë vend, i cili me skotën e tij, të hajdutëve, delinkuentëve, mashtruesve, e ka mpakur, e ka plakur Malësinë e Madhe dhe Shqipërinë, e ka shpopulluar. Dhe ne dim shumë mirë që kjo lufta jonë nuk është e lehtë. Po, kemi përballë një makineri propagande që shan e shpif çdo ditë, që sulmon vlerat e familjes, vlerat e besimit, vlerat e kombit. Kemi përballë një politikë banditeske. Kemi një krye bandit bashkë me njerëzit e tij, i cili ka vënë kokë kapuçin e pushtetit dhe grabit çfarë t'i dalë përpara. Det, tokë, mal, pyje, sepse kërkon të mbajë me vete pikërisht shërbëtorët e tij, se kemi përpara kriminal nga politika dhe jo nga politika, që janë gatshëm të hedhin parat për të blerë vullnetin politik dhe votën e shqiptarëve, sepse kanë frikë nga verdikti i 11 majit. Por t'jeni të bindur që lufta jonë është e vështirë, por ne kemi garancinë për të fituar këtë betejë, dhe garanti i parë është drejtuesi i Partisë Demokratike, është Sali Berisha. Ne kemi garancinë se do ta fitojmë këtë betejë, sepse aleati ynë, ai me cilin ne ndajmë hallet, problemet, sfidat tona, janë qytetarët, jeni ju, dhe ne jemi të bindur që forca jonë nuk është tek fjalët tona, forca jonë nuk është thjesht tek veprimet tona, forca jonë është tek mbështetja juaj, dhe është kjo aleancë që do triumfoj. Garanti ynë janë njerëzit tanë, kandidatët tanë. Është Ramadan Lika këtu në Malësinë Madhe. Malësori i vërtet e kam përcaktuar në mitingun hapës në Shkodër, i cili ka bërë beteja epike në parlament për interesat e banorëve të Malësisë Madhe. Dhe jam i bindur që do ta bëj dhe një herë tjetër, megjithëse në opozit, në drejtim në vendit, sërish do kërkoj që hallet tuaja, problemet tuaja të zgjidhen parat, dhe patjetër është detyra jonë që me Ramadanin, me Aurelin, ne të konsiderojmë çdo propozim dhe çdo zgjidhje që ju e prisni me padurim këtu në Malësinë Madhe. Po, garanti ynë është programi ynë që ngre pjedestalin e njeriut, i cili merr atë që ka ndruar, merr lumturinë e familjes tij, ëndrrën për fëmijët e tij. Është ai program që e kthen rinin në Shqipëri, që i jep asaj mbështetje, që e bën fermerin të dashurojë tokën, që e kthen arsimin në linjat e edukimit dhe dijes, që e kthen shëndetësinë në shërbëtore të jetës, që e kthen biznesin në partner, që i jep dinjitet të përsekutuarit politik me shpërblimin dhe pensionin e veçantë,
që i jep pronarit vlerën e tokës, që i jep nderin emigrantit dhe mbështet atë. Sepse ky program është real, është konkret, i thjesht dhe i zbatushëm, për të parë dhe të prekur, për të ndërtuar në rreth parë atë Shqipëri që është njerëzore dhe që do jetë dhe madhështore, atë Shqipëri që është e vërtet dhe reale, me arsim real, shëndetësi reale, punësim real, ekonomi reale. Dhe kjo është ajo Shqipëria që e kemi dashur dhe e duam, dhe kjo është sfida jonë, dhe kjo është lufta jonë. Dashur miq, është shumë e lehtë t'ju ftoj, ju të na votoni sepse jeni zemëruar me Edi Ramën. Jo, sigurisht që ju jeni zemëruar. Sfida jonë është na votoni, se nesër ne do jemi shërbëtorët tuaj, t'jepni votën pro programit Partisë Demokratike. Dhe ju ftoj të bëhemi bashkë në luftën tonë, sepse kur ka luftë nuk i këndohet paqes, por bëhet lufta. Le ta fillojmë luftën tonë, ta fillojmë nga Malësia e Madhe dhe bashkë fitojmë. Fitore! Tani kam nderin të ftoj para jush liderin historik Partisë Demokratike, kryetarin e Partisë Demokratike, zoti Sali Berisha. Një falënderim shumë për zemërt dhe mirënjohje të pakufishme ndaj jush. Burra dhe grave 33-ja të kësaj malësie. Malësie madhështore do ta quajmë sot në Malësinë e Madhe. Sepse në fakt Zoti natyra e ka bërë madhështore. Kjo është realiteti, cili do që e njeh këtë malësi, mund t'i thotë e madhe, e mirë, po mund t'i thotë dhe madhështore. I dashur Luciano, kryetar drejtues politik i qarkut Shkodrës, të dashur drejtues të degëve të Partisë Demokratike, të Malësisë Madhe, Shkodrës, Puks, Vaudens, të dashur deputet dhe kandidat për deputet të këtij qarku, është nder i madh shumë të vi sot tek ju për të paraqitur një program të cilin nuk e kam paraqitur kur në 34 vite. Një program që ne kemi quajtur programin e Shqipërisë madhështore. Pra duket si diçka e stërmadhe, diçka e lartë, por ju garantoj secilin për jush dhe çdo shqiptar që është një program më i miri dhe më reali, më realisti që ka njohur Shqipëria dhe shqiptarët. Dhe u garantoj se Ramadan Lika dhe Aurel Marku dhe deputetet e Shkodrës, Vaudens, Puks dhe të marrë Shqipërisë do të jenë garant absolut të zbatimit të këtij programi në çdo nen dhe çdo premtim të tij. Ky program, miqtë e mi,
Fillon aty ku fillon jeta, digniteti, respekti, fillon tek familja. Ne do të vendosim në këtë program në pjedestal familjen shqiptare. Po ta shohësh në shumë anë, kjo malësi ka patur shumë anë madhështore. Historinë e saj me shpalljen, me ngritjen e flamurit për herë të parë në trojën shqiptare. Epikën e hotjanëve, e grudasve, kundër padrejtësive të Kongresit Berlinit, kryengritjen dhe qëndresën ndaj pushtimit komunist të burrave të kësaj malësie të udhëhequr nga Prekcali. Por cili do që don të njohë thellësi këtë malësi dhe lexon, studion për të, do të gjejë se gjëja më madhështore që ka kjo malësi është familja shqiptare, familja e saj. Një udhëtare shumë e vëmendshme, e cila udhëtoi disa herë në viset e veriut, ka një përshkrim të një natë që kalon në një familje në malësi të madhe. Familje patriarkale i zoti shtëpisë, 100 vjeç, me një pastërti shembullore, me një mikpritje dhe harmoni të papërshkruar. I zoti shtëpisë i thot të nesërmen duhet rish dhe 2 net. Dhe kjo shkruar, nuk arrita dot të rri, thot, por ndjeva keqardhjen më të madhe që u largova nga ajo familje, e cila ishte një institucion i vërtet. Ajo foli për një familje, por të tilla kanë qenë familjet shqiptare. Ato janë institucionet vërteta dhe ne do ta vendosim familjen në pjedestal. Nuk u ndala rastësisht këtu, se një rrym, një agresion kundër familjes fryu në mbar botën. Dhe absolutisht nuk kishte asnjë frymëzim tjetër veç frymëzimin përtej marksist, ekstremist përtej marksist. Ne do qëndrojmë dhe ne i konsiderojmë sa toksore, aq dhe hyjnore vlerat familjes dhe vlerat e saj. Të dashur miq, Shqipëria në 12 vite ftoi si eci, cili ishte drejtimi i saj. Këtu në ftoi çdo shqiptar, çdo banor të kësaj malësie pavarësisht nga bindjet politike, t'i shtroj vetës disa pyetje. Ku i ka fëmijët, miqt, njerëzit që para 12 vitesh i kishte këtu? Sa prej tyre janë larguar nga malësia e madhe dhe Shqipëria?
në këto 12 vite. Të shtroj pyetjen, po pse u larguan këta? Çfarë i detyroi të largohen këta? Dhe çdo njeri prej nesh, çdo njeri prej jush, nuk mund gjej përgjigje tjetër, veç se varfëria, papunësia. Këto janë shkaqet. Shqiptarët tani nuk largohen më nga kurioziteti për të pa një vend, për të pa një tjetër. Jo, i kanë patën, u bën 30 vite, kanë dalë, kanë hyrë, kanë shkuar, kanë ardhur. Nuk shkojnë më. Hajtë dalim të shohim mirë, jo. Por janë me mira familjet, të cilat në sofrën e tyre nuk kanë me ushqim për të gjithë fëmijët e tyre, për të gjithë familjen, jo. Dhe detyrohen të thonë, shko djalë, shko vajzë pa shfatin, gjej fatin tëmë, se këtu kaq kemi. Sepse, fare thjesht, kjo qeveri, në vend se taksat që mbyllte nga ju, t'i shpërndante me drejtësi, duke u kthyer një pjesë të mirë ju në rroga, pensione, shërbime. Kjo qeveri i zhduk ato në mënyrën më të paimagjinueshme, si asnjë vend tjetër në Europë dhe në botë. 12 vjet më parë, pensionet dhe rrogat minimale në Malzi ishin më të ulta se në Shqipëri. Sot, pensioni është 3 herë më i lartë se në Shqipëri në Malzi. Po nga i dolen, çfarë pasurie ka Malizi më shumë se Shqipëria? Absolutisht asnjë të 5-ën, asnjë të 10-ën nuk e ka. Jo, por ka qeveri e cila taksat që mbledh i ndan për rroga, i ndan për pensione, i ndan për shkolla, i ndan për shtetësi, për rrugë, dhe nuk i vjedh. Nuk i vjedh në këtë mënyrë. Pra, ku shkuam ne? Ne shkuam, unë të citosh sa të duash statistika, po disa janë më tronditëse. 18% e familjeve nuk u japin dot fëmijëve 3 vakte. 41% e familjeve nuk u japin dot ushqimin e duhur. Ku shkuam ne? Ne shkuam sot. Një pjesë e madhe e pensionistëve nuk marrin dot ilaçet. Mram takova një pensionist, Mohamed Gashi, jam nga Puka, më tha. Unë tha, ai kam punuar 45 vite. Kam punuar shofer, kam punuar këto. Dhe tani kam dalë me një pension 67.000 lekë. Tokat në Puk i kam marrë, por një pjesë ja fala kishës dhe bravo i qoftë, ndërtuar një kishë aty tha. Tokat në Kavaj të bashkëshortës sime nuk kemi marrë. Tani t'i lam fjalimet dhe t'i lam filozofinë. Po ky njeri që ka punuar 46 vjetë dhe merë, të më falë për krahasimin, merë sa gjysma e pagës që Gjermania paguan për qenin në shtëpisë. 130 euro paguan. A ka çnjerëzi më të madhe se kjo? Pse kjo është mundësia? Jo, mor, kur nuk është mundësia kjo. Jo, kur. Se kur erdhi punat e rrogat e larta, o miqtë e mi janë më të larta në Ballkan në Shqipëri. Rrogat e larta janë rrogë më të larta se kudo tjetër, të ministrave, të deputetëve, të gjykatësve, të presidentëve të tjerë. Pa ata të cilët u përjashtuar ishin pensionistët.
Këtë vit, janar, Edi Rama shtroi në tavolin buxhetin. 8 miliard euro. 8 miliard çdo euro takse paguar nga ju. Qeveria nuk prodhon as një qindar. 8 miliard euro. Dhe kur thot, për pensionistët 16 milion. Atër më thoni mua, a ka cinizëm më të madhë se ky? A ka shpërfillje më të madhe se kjo? Po çfarë i quhen ti këta njerëz? I konsideron ti njerëz? Dhe kur ne ndërguam ligjin për të vendosur minimumin jetik 200 euro, e mbajtin parlament se votoj kur, deklaroj se kjo e zhyt në humnerë Shqipërinë. Unë jam këtu para jush, edhe ju lutëm të trokisë, se unë do doja shumë, të mos maja asnjë fjalim në përmbitingje, po të shkojë trokisja në çdo derë, tek çdo shqiptar, tek çdo malsor, tek çdo malsore, dhe të ulemi të bisedoj me te. Jo absolutisht, nga ky 8 miliard që janë këtu në Tovolin, do të ndahen ato të cilat do hipen 200 euro çdo shqiptar, dhe nuk ka shqiptar që mund të marrë pension në 200 euro. Nuk janë shumë, jo absolutisht, por, ku është problemi? Problemi është se 57% e pensionistëve në Shqipëri marrin një rrogë, marrin një pension nga 67 euro që tha zotëria Mram, maksimumi 172 euro, 168 euro. Pra marrin një pension ndën 200 euro. Jo, të gjithë pa përjashtim, nga vitet e punës, nga çfarë do lloj faktori tjetër, do marrin 200 euro. 200 euro do marrë. $200 euro do marrë. 200 euro do marrë. Çdo i pa punë, çdo person në ndihmë ekonomike. Dhe jo vetëm kaq. Se cili prej tyre do ketë kartën e konsumatorit. Çfarë është ajo? Ajo, të gjitha mallat që blenin dyqane për ushqime dhe gjërat bazë, do t'i blini më lirë se të tjerët. Po, 20% më lirë. Të vëshën dhe u kthejnë. Dhe do merrni të nderuar, do merrni 450 euro në vit sipas llogaritive sotme, dhe sa të shkojnë për ushqimet pa të vëshë. Jo vetëm këto. Jo. Ilaçet, e kam thënë dhe e them, në mënyrë absolute, Shqipëria do ketë listën e rimbursimit të plot të ilaçeve që ka Republika Italiane. Jemi larg italianëve ne, me gjendje ekonomike, po me ilaçe do t'jemi një lloj si ata. Një lloj si ata. E kemi këtë mundësi. E kemi këtë mundësi. Pa diskutim. Edhe ne do ta bëjmë. Rroga minimale nuk do t'jetë ndën 500 euro. Me çdo biznismen i them, nuk duhet të zemrohesh. Duhet të tregosh mirëkuptim të plot, sepse ne do t'ulim taksat dhe barat tjera fiskale dhe të garantoj që do kesh sukses më të madh. Por, ne nuk mund të pranojmë që shqiptarët të trajtohen me një rrogë me të cilën së mbyllit do të muajnë as 15 ditëshin. Jo. Do trajtohen me një rrogë që të mund të përballojnë jetën, kurse ty si biznesmen, ne do të ulim taksat, do të ulim çmimin e energjisë nga
18 lek në 6 lek. Sot isha në tregun e Tiranës dhe i them një zonje, do ta ulim çmimin e energjisë. 6 lek, a që kemi patur kur ke qenë ti, tha. Ju siguroj, nafta, po ka një mënyrë për t'i rëndue qytetarët, shkon dhe i dhe nafs taksen 1.1 euro, në një kohë kur tjerë të dashur miq e shesin naftën në pompë, 1.1 euro. Ky 1.1 euro i merr taks. Ky, me këtë çmim, ka inkurajuar gjithashtu kontrabandën. 300.000 ton është kontrabanda e naftës minimumi në Shqipëri. Mëna 100 ditëve të para, barra fiskale mbi naftën zbret në nivelin e Maqedonisë dhe Kosovës, se ne tani kemi rënë aq në grop sa duhet marrim një shembullin të ngjitemi ku janë Kosova, Maqedonia, Malizi dhe pastaj të shohim më lart. Kosova e merr naftën nga Durrësi, e shet 40% më lirë në Prishtinë. Kjo merr fund. Nafta s'do mund të shitet në Shqipëri, kur më shumë se plus minus 10% me çmimin që do shitet në Maqedoninë, Kosovë dhe në vende tjera. Çdo njeri do ta di se çmimin e naftës nuk rëndohet vetëm që ka makinën. Rëndohet secili prej atyre që blen, mbasi çmimi i naftës është çmim transporti për madhrat. Pra, me këtë paket ne japim një frymarrje. Ne në një farë mënyre edhe rikthejmë dignitetin e njerëzve. Njerëz që sulen dot me pi një kafe. Njerëz që rrinë në stola, burra që kanë shkryp, gra që kanë shkry jetën e tyre në punë. Dhe tani marrin një shpërblim qesharak. Merr fund kjo. Merr fund. Ne fillojmë me këtë paket dhe i garantoj pensionistët edhe rrogulltit do kenë kartën e konsumatorit. Po. Çfarë ka ndodhur në Shqipëri, miq? Ajo që s'ka ndodhur në asnjë vend tjetër. Cila? Rrogat minimale kanë mbetur minimale, rrogat maksimale janë bërë stër maksimale. Nuk ka vend demokratik që e bën këtë. Mendësi staliniste. Në diktatura ndodhte kjo. Kryetari i presidiumit mirëte 32.000 lekë, pastruesja e presidiumit mirëte 4.000-5.000 lekë. Sikur ajo s'kishte fëmijë të ushqente. Jo. Në Shtetet Bashkuara të Amerikës, rroga mesatare dhe rroga e presidentit ndryshojnë 4 herë, 5 herë, as pak më shumë. Jo vetëm atje, kudo. Kurse në Shqipëri 10 herë, 11 herë. Merr fund. Rrogat e larta do rrinë aty, po do rrisim tulta dhe mesatarët. Rroga mesatare do shkojë 1.200 euro dhe ju garantoj ju se ky vrap nuk ndalet gjersa ne të paguhemi më mirë se të gjithë qytetarët e Ballkanit. Sepse ne jemi më të pasurit. Sepse pasuritë tona prallore nuk ka asnjë vend tjetër. Sepse ne do të ndezim fuqishëm motorët e Made in Albania. Përshtironi për një moment territorin e kësaj malësie. Çfarë pasurish prallore, çfarë pasurish me famë botërore i ka dhënë natyra edhe Zoti kësaj toke? Cilat janë prodhime? A ka prodhime më cilësore se në këtë malësi? Absolutisht nuk ka. Ku janë djemtë e saj? Duke punuar në fermat e vendeve tjera që s'kan as gjysmën e këtyre prodhimeve.
Ndaj dhe ne i rikthehemi prodhimit. Vendosim sistemin me tul taksave. Garantoj biznes e vogël. Se energjin do e ketë me 6 lekë. Se fatura ujë do përgjysmohet. Se nuk do guxoj kur toninët, becët, apo tjerë t'i çojnë ato taksa në njëherë dhe 10% të xhiros. Kufirin të thana, nuk do mund të tatojnë biznes e vogël kur më shumë se 1% të xhiros. Shkoj sot unë në treg, gjej 14 fishur metrin katror të hapësirës publike. A mund të imagjinohet? Më thanë, punojësit, e kemi patur 1.200 lek, e kemi 15.000 lek. Aty do shkoj, do ketë ligje. Çfarë bëjnë këta? Merri pak regjistrat, shkoni merri regjistrat e toninit këtu, të becit atje, të zyrave në Tiranë. Absolutisht 30-40% të gjithë njerëzve në bordero janë në migracion dhe këta ndajnë me njëri tjetrin rrogat e tyre. Po, merrni pak piramidën e punësimit këtu, e rrogave këtu. Kudo ky e sap. Këta kanë shtruar vjedhjen, për ta sukses është vjedhja. Merr fund kjo. Made in Albania. Malësia ka disa prodhime të cilësisë më të lartë botërore. Flora e kësaj treve jep prodhimet nga më mahnitësit, më cilësoret. Çfarë ndodhi me to, më thoshte përfaqësuesi i eksportit të bimëve aromatike. Urzuan për tokë. 2 gjëra. Euro ra në 35%. Magazinat na japin me qera stratosferike. Tani u vendosën dhe tarifat, sepse eksporti ka qenë cilësor ishte për Shtetet Bashkuara. Tani u jom këtu për t'u garantuar ju se ky sektor që është një sektor jashtëzakonisht i rëndësishëm për ekonominë tonë. Shqipëria nga Vërmoshi në Pogon është e tërë mbuluar nga bimë aromatike heterovajore. Dhe ne do t'i vëmë do ta përparsojmë të një lloj si ullirin dhe arrort. Do subvencionojmë fuqishëm këto degë. Do firmosim marrëveshje me Shtetet e Bashkuara, ne nuk do të vëmë asnjë tarifë. Dhe jam i bindur që kjo politikë duke mos vendosur asnjë tarifë për mallat e Shteteve të Bashkuara, do bëjë që edhe ata të heqin tarifat për bimë pjekësore dhe për mallat tona në Shtetet e Bashkuara. Do e ngrem në këmbë të sektorit. Miqtë e mi, unë ndala tek prodhimi. Fermeri shqiptar shkoj drejt falimentimit me shpejtësi këto 12 vite. Sepse firmosën Ballkanin e hapur, duke i thënë Bashkimi Evropian mos e firmosni. Bashkimi Evropian është hapësirë tregtisë së lirë, por tregtisë me rregulla. Jo tregtisë që të falimentoj njeri për shkak të tjetrit. Në qoftë se Serbia ka subvencionuar fermerët e saj minimumit 5 herë më shumë se Shqipëria. Normal që fermeri shqiptar nuk mund të prodhoj, nuk mund të shes me atë çmim që shet fermeri serb. Dhe ky bënte
mashtrim në kamionit, se kamionit i duhet 1300 vjetë në dogana, marzira, e mbushit tregun me prodhimet Shumadis, me prodhimet të Tajikistanit, sepse ata janë të lidhur në marrëveshje edhe me Rusin, dhe fermat tona falimento njëra pas tjetrës. U premtoj fermerëve se në mënyrë absolute prodhimet e tyre sezonale do të mbrohen dhe vetëm do të mbrohen. U premtoj fermerëve se para 2 ditësh më mori në telefon një fermer Hipokratesit. Doktor, tha, ne mbaruam. Në qoftë se ju, tha, mua po më kalben 2000 ton patate. Në qoftë se ju nuk na jepni një mbrojtje sezonale, ne s'do të mbjellim më. Nuk ka vend që su jep mbrojtje sezonale. Ju them unë se ne nuk kemi shpikur ne mbrojtje sezonale. Mbrojtje sezonale ju jep çdo vend fermerëve. Dhe do japim. Do financojmë. I garantoj fermerët se do financojmë çdo njësi prodhimi. Subvencionojmë. Do subvencionojmë çdo fidan të mbjellur. Do subvencionojmë çdo kokë bakti. Po. Taksa asimetrike, taks diskriminuese për fermerët merr fund. Do të jetë simetrike dhe do të jetë fermeri ai që do përfitoj nga taksa. Jo përpunuesi, i cili në këtë sistem të sotëm nuk ka levërdi të blej prodhimet e fermerëve shqiptarë në ratot importit. Jo. Do vendoset të vësheja si në shqitja dhe ashtu dhe në blerje. Këtu, siguria ushqimore është pas siguria me madhe, e keni ndëgjuar vetë. Njerë dalin mandarinat, njerë tjetër dalin të tjera, njerë tjetër shpërndahet salmonele cila arrin gjerë në surrel, eksakt po ja u them ju këtu se ja u kam thonë tjetër kund, smurë dhe e vetë dhe dele genjen mjekun i thot, u smura se kam breshka në shtëpi. U smur nga salmonela që erdi me pula, erdi nga deputetet e ti, erdi nga deputetet e ti salmonela, mishi infektuar, nuk ka si siguri, dhe ku shkoj në spital u tha, e kam se mbaj breshka, unë me dhanë breshka salmonela, qa breshka? Fileto pule. Po i gënjen të mjek. I gënjen të mjek. Ndaj dhe siguria ushqimore do tjetë çështje e sigurisë kombëtare. Po pse mund të hynë në Shqipëri insekticide kancerogjenë që janë ndaluar në Europë? Dhe këtë tunë pasaport në Europiane, ja e thot. Pasaport në Europiane me pesticide salmonella. Miqtë e mi, janë bërë dame të mëdha 12 vite. Pastrimi shtëpis, kur mos harroni. Në librat e shenjtë, Zoti thot, pastro shtëpinë që të hydhur brenda. Ne do e pastrojmë shtëpinë. Ta kanë bërë. Se normal ka një pyetje, normal. Ku do gjenë këta para kjo qeveri do thonë? Unë ju siguroj ju se këto premtime janë me rezervë, ta dini shumë mirë ju, janë me rezervë të plotë, dhe s'mund të devjohet asnjë prej tyre. Por, shtëpia do pastrohet. Nuk do mund të ndodhë ma, që të paguën 130 milion euro në djegësin e Tiranës dhe djegësit mos ketë vendos as një tullë në themele. Dhe, të paguën ju një njësi punojësish që kanë patur për detyrë vetëm për të mbikëqyrë punimet e djegësit. S'kanë bërë asnjë raport.
Ajo që unë e quaj me të drejtë Lubi Balluku, ajo e dinte që dardhat i hanë Edi Rama dhe nuk mund të raportonte që s'po ndërtohet se lekti mirë të Edi Rama, nuk raportonte do që aty s'po vjet një tull. Sa janë ato? 130 milionë. A e dini sa bëjnë ato me pensione? 812.000 pensione. 812.000 pensione. Po tjetri, Beketi, një sipërmarrës me një televizion që përpiqej ta mbante të paanshëm. Dhe ky Rahagjoks i fort, do bënte të fortin, për të treguar se këtu ligji, kushtetuta e drejta jam unë, e mori e përzuri. E përzuri 110 milion euro gjoba për qytetarët. Ja, do përgjigjen për këto. Shtëpia do pastrohet. Se për ndryshe, ku shkojmë të para? Do gjinen. Janë shtruë në hotelet më luksoze, në vilat më luksoze, në kontot bankare më të fryrat në offshore dhe në vende tjera. Dora e hekur të ligjit, gërshërën preft e ligjit, do të pres çdo akt, çdo përpjekje për korrupsion. Tani, çfarë suksesi paraqesin këta? 12 vjet. Ta paraqesin sukses mbjelljen e Shqipërisë me kanabis. Këta paraqesin sukses shkrirjen e shtetit me krimin. E thash dhe në Shkodër, deputetet e qarkut Shkodrës janë deputetet e Dobrakshit. Po, bankomat. Aty është Enveri, ajtjetës Ilirës me radhë, se tjerët janë në burg. Ajo, deputetet do t'jenë tujt, do t'jenë të qytetarëve. Edi Rama të shkoj me ta, dhe e garantoj që do shkoj të ata në këtë mënyrë me këto që bënë. Pra, zero tolerancë ndaj krimit të organizuar. Qytetarët do votojnë të lirë. Nuk mund të ketë arrestime dhe burgosje politike. Një vend që aspiron Bashkimin Evropian s'mundet kur të shkojë si Korea e Veriut apo Tunizia drejt tij. Të dashur miq, tani përpiqet të fshihet pas gishtit. Thot që, unë kam unë thot 28 vjet në pushtet, po ka dhe Berisha, thot, po ka që dhe më shumë, thot edhe, ja që është mashtrim i madh. Unë u them ju, i them çdo shqiptari, Sali Berisha, në mënyrë absolute, dhe asnjëri s'do të gaboj, nuk e ka nis këtë rrugë. Nuk e ka nis kur këtë rrugë kësaj here, as për pushtet të vetin, as për pasurim të vetin, as për problemet të fëmijëve të vet, apo një për vëmbesave kur. Jo. Por e thot diku Shakespeare, e ka shkruar, thot që ndonjëherë thot rrethanat imponojnë njerëzve aktet fuqishme, veprimet fuqishme. Unë e nisa këtë mision sepse e pash që donin që Shqipëria t'ishte pa opozit. Por Shqipëria pa opozit ishte natë e zezë. Shqipëria pa opozit, apo me opozit të kontrolluar, cili do që mund dyshoj dhe i ftoj dhe këta kokajt që janë këtu, që nuk e di, më shtesin braven duket. I ftoj, orë zotri, një minutë.
Jo. Në qoftë se u ka mbetur në gjakun tuaj 1 miligram demokrati, mendoni 1 minutë, se ku do ishte sot opozita, po të ndiqni Idili Rama Barava, e shihni ku përfundoi, se ç'ndodh me Lulzim Braven, Gili Vili Milit, çdo ditë. A ka keq përdorim më të madh se ky? A mund të pranoja unë një gjë të tillë? Kur? Ndaj dhe ishin rrethanat ato që më imponuan mua të kthehem. Dhe të kthehem me i vendosur se kur të zbatoj këtë program në mënyrë që shqiptarë të jetojnë me dignitet, në mënyrë që rrogat e tyre të rriten, pensionet e tyre të rriten, vendet e punës të krijohet, prodhimi i tyre të jetë krenari kombëtare, Shqipëria të ecë sigurt drejt Bashkimit Evropian. Rrofshi ju, rrofsh Shqipëria. Faleminderit shumë.